Zonja dhe zotrin, jemi bashkë në hapësirën e intervistës dhe sot do të flasim për aktualitetin politik në vend, do të ndalemi pikërisht në ato çfarë po ndodh në Partinë Demokratike. Të ftuar përmes Skype-it kam zotin Luan Baçi, që është deputet i PD-s. Zoti Baçi, përshëndetje dhe faleminderit për kohën tuaj. Gjithashtu dhe unë ju falenderoj për ftesën. Në fakt dua ta nis me një pyetje të thjeshtë dhe shumë të drejtpërdrejt, ju vazhdoni të jeni kryetari i degës së PD-s në Fier? Absolutisht që vazhdoj të jem, se strukturat drejtohen nga unë, janë bashkë me mua në çdo moment, janë strukturat ato që përgatitën kuvendin e 11 dhjetorit për degën e Fierit, ku ishte mbi 85% e strukturave, tregoi referendumi 18 dhjetorit, që kishte 90% pjesëmarrje së antarësisë Partisë Demokratike në referendum, dhe kështu që s'kemi çfarë themi tjetër se kjo është. Kryetari nuk emërohet, por zgjidhet, dhe unë jam i zgjedhur nga një kuvend i Partisë Demokratike të degës Fierit. Emërimet dhe komandimet që mund të bëj dhe sikur t'i bënte kryetarin detyrë nuk do t'ishin të ligjshme, jo që komandimet dhe emërimet që bën kryetari që është i shkarkuar dhe s'është më kryetar, po është një deputet i thjesht, absolutisht që nuk të ndryshon asnjë gjë kësaj situate. Por tani u mësuam me veprimet dhe vendimet që merr Lulzim Basha, veprimet të çuditshme, prit ndonjë ditë kur të ulet dhe të thotë që kam shkarkuar Edi Ramën nga kryeministër, se vetëm ashtu mund të bëj ndonjë veprim, se ndryshe ai s'merret dot me asnjë. E qëra, ndërkohë sot ne kishim një takim paralelisht, pra që po zhvilloi në Fier të zotit Basha me qytetarët, ndërkohë dhe në Shkodër. Si e pat takimin e zotit Basha pas protestës së 8 janarit? Faktet flasin vetë. E qëllimt zgjedhja e Fierit për të bërë një takim gjatë me të zotit Basha, një takim në Thonjza, për arsye se njerëzit, individët që kishin organizuar për t'i mbledhur aty, absolutisht që nuk kanë lidhje me strukturat fare. Nuk e vënë dyshim që është një pjesë e vogël, disa drejtu strukturash që janë skeptik në këtë situatë të pazakon që është krijuar dhe absolutisht ven aty, por këta janë një numur i shumë i vogël, i pa konsiderushëm, mund të flasim 5-10% maksimumi të strukturave të degës. 90% e strukturës të degës është absolutisht kundër Lulzim Bashës, e ka shkarkuar atë, ka firmosur për shkarkimin e tij, ka ratifikuar me antarësin, ka marrë pjesë në kuvend, kemi thënë shumë më parë dhe vazhdo në aktivitetin normal. Duke nisur nga kjo, takimi që është zhvilluar, është një show, ashtu si Basha tani ka vendosur që të bëjë disa veprime, duke dashur që të përgjigjet lëvizjeve që bën doktor Berisha, që dhe ai bën lëvizje, pasi ndonjë i mbyllur 3-4 muaj në zyrë, pasi ka blinduar zyrën Selin në qendrorin e Tiranë, ka mbyllur dhe ka ndërruar bravat edhe të selive të zyrave në përdegët e Partisë Demokratike në rrethe, për arsye se demokratët janë jashtë, mendon që duke marrë disa shoqëruese, duke krijuar takime false, me qoftë edhe me punonjës të ndërmarrjeve, shumë herë këtu në Fier unë kam disa informacione që akoma nuk mendoj për t'i bërë publik, po mund të them që ka dhe freshista aty brenda që janë antarë të Forumit Rinor të Socialiste dhe kanë marrë pjesë në takim. E qartë, pra, i hidhen edhe këto spekulime nga ana juaj. Ndërkohë, çfarë mund të themi zoti Baçi për besimin e demokratëve? Ata përballë kanë tashmë dy persona, le të themi që përpiqen të i udhëzojnë zoti Lulzim Basha, i cili pretendon se është akoma pra në krye të opozitës, ndërkohë zoti Berisha, ndërkohë nga ana tjetër dhe ju si grupim pretendoni që ai nuk është më. Çfarë mund të themi për besimin e demokratëve? A kanë më besim ato tek këto struktura të opozitës në vend që është krijuar? Zoti Basha në 26 prill doli përpara gjithë shqiptarëve dhe tha që Rama nuk është më kryeministër. Dhe të nesërmen pastaj u mbyll në zyrë dhe ndonjë muaj para se të dilte përsëri tek demokratët,
dhe të fillonte ti mashtronte për të rizgjedhur përsëri si kryetar i Partisë Demokratike. Pra nuk mund të marrim më asnjë seriozisht nga zoti Basha. Është kthyer në qesharak me veprimet e tij. Është kthyer në qesharak me veprimet e tij. Janë veprime vërtet për të ardhur keq. Janë veprime që nuk mundi bënte një lider, nuk mundi bënte një njeri që ka pretenduar që të ishte kryeministri i Shqipërisë. Gjë që e dogji këtë mundësi përfundimisht, se një lider që pretendon të jetë i tillë, niset, vjen në Fier dhe shoqërohet nga forcat e ndërhyrjes shpejt, nga trupat speciale, fali, dhe gjithë policia, e Fierit dhe Vlorës vihet në mbrojtje të tij, nuk e kuptoj se nga kush mbrohet Lulzim Basha. Për para Lulzim Bashës sot kanë dalë drejtues të strukturave të degës Partisë Demokratike e Fier. Ka qenë një vullnetarizëm i tyre, pavarësisht se mund të spekulojnë dhe mund të thonë dhe mora vesh nga takimi që bën se ishte një organizim që bën Luan Baçi. Absolutisht. Basha e di mirë që kur organizon Luan Baçi, dalin me qindra dhe me mirë aty për para dhe s'futesh dot në Fieraj. Por as që u morë me këtë punë për arsye se nuk mund t'japim rëndësi dhe vlerë një njeriu tashme që dhe si deputeti Partisë Demokratike nuk vlen që të përmendet, jo më si kryetari Partisë Demokratike. Dhe ata drejtu strukture që dolin aty, që ishin goxha në numër të konsiderushëm, i than shqip zotit Basha, i than që ti zotri në Fier nuk mund të vish, ti zotri në Fier nuk mund të improvizosh takime dhe të japësh lajm me kasetat të gatshme se në Fier bërë një takim me strukturat. Të japi emrat e atyre individëve që kanë qenë brenda në sallë, çfarë pozicionesh politike kanë pasur. Të japi emrat e kryetarëve të grup seksioneve, që janë dhe automatikisht antarët e kryesisë degës. Ti japi emrat e sekretarëve të grup seksioneve, ti japi emrat e kryetarëve e sekretarëve të seksioneve, ti japi emrat e nën kryetarëve të degës, ti japi emrat e sekretariatit të degës. Pra, absolutisht ka individ, punonjës firmash, punonjës nga ujësjelësi, disa ndima që ja jep edhe bashkia. Shikon, çfarë mund të them, për herë të parë, pas 8 viteve opozit, Lulzim Basha vjen dhe bën një takim në Fier, në kinoteatrin e Fierit. Kinoteatrin e Fierit ne kemi kërkuar shpesh herë për takime gjatë kohës që ishim në opozit, dhe Armando Subashi, kryetari i bashkisë Fierit, absolutisht nuk ne i kam mundësuar asnjëherë që ne të jemi pjesë tek ai ambient me pretendimin se nuk e jap për të bërë aktivitete politike. Çfarë ka ndryshuar? Çfarë ndodhi? Që Armando Subashi e vënë dispozicion pa asnjë lloj problemi kinoteatrin e Fierit, pasi e ka rikonstruktuar, rregulluar dhe e mbante dhe thoshte që do të kemi vetëm për aktivitete kulturore të qytetarëve të Fierit. Ja pra, mbështetja që jep Edi Rama Lulzim Bashës, një mbështetje në të tëra drejtimet, duke i krijuar edhe ambientet që filmimet dhe videot që duhet bëj të duken sa më mirë, që japin një imazh të rrem që ka qytetar dhe është mbushur brenda, e shoqëron me polici, i siguron çdo lloj lëvizje të tij, i siguron edhe pjesëmarrje shpesh herë, dhe kjo tregon që përfundimisht Basha është një marrëveshje të hapur tashmë. Ka qenë në marrëveshje, por tashmë ka dalë hapur që është një marrëveshje me Edi Ramën. Dhe më vjen keq për vazhdimsinë e kësaj situate, ku ai zotri vazhdon të mashtrojë demokratët, qytetarët, duke qenë se mban vulën në xhep dhe duke pretenduar se është lider i opozitës. Ndërkohë, zoti Baçi, shohim se ka disa herë konflikte mes demokratëve. Kryesëtoria ishte ajo protesta e datës së 8 janar. Pam që sot në takimin e Fierit kishte disa protestues. Pra aty dhe me njëherë pas mbërritjes së zotit Basha, një resht i policisë i rrethoi ata. Duket sikur policia është gjithmonë aty për të shmangur konfliktet mes demokratëve. Në fakt, a do zgjidhet ky konflikt mes tyre duke qenë policia aty ose siç e thoni ju një polici e sjell nga zoti Rama në mbrojtje të zotit Basha? Absolutisht policia është e sjell nga zoti Rama, se për arsye nëse do të ishin 4-5 policë që zakonisht rregullojnë trafikun dhe kujdesen që mos ketë bllokim në trafiku, nuk do të thoshim gjë. Aty mbritën forcat e ndërhyrjes shpejt nga Vlora. Aty mbritën me skafandra polici ku rreshtuan përballë atyre pjesëtarëve të strukturave degës Fier që ishin dalë aty. Dhe nuk ishin disa,
po ishin shumë. Ishin 200-300 persona që ndal atje, drejtues grup seksionesh, për arsye se vetëm kryetar dhe sekretar grup seksionesh janë 95 që kanë firmosur formularin kundër Bashës dhe kanë votuar në mënyrë të fshehtë për shkarkimin e Bashës, plus pjesa tjetër kryetar dhe sekretar seksionesh. Pavarësisht se aty ishin të shpërndar në turmë dhe dikush fliste në një krah dhe dikush fliste në krahun tjetër. Absolutisht që Rama është në mbështetje të zotit Basha, tashmë ka dal hapur ashtu siç doli në 8 janar dhe ne e pam me zë dhe me figurë. Skenarin e përgatitur të 8 janarit ishte vërtet i turpshëm. Në momentin që u ndjen se antarët e Partisë Demokratike hynë në selinë e tyre, hynë në shtëpinë e tyre, me njëherë telefonuan në Ramën dhe me urgjensë forcat e ndërhyrjes shpejt të përgatitura. Kysh ditë më parë ka ndërhyrë nga porta që ka një lidhje midis parlamentit dhe selisë Partisë Demokratike, pa paralajmërim kanë hedhur gaz lotësjellës në mënyrë shumë jo proporcionale me vendin që aty ishte dhe me numrin e demokratëve që kërkonin të hyrin në selinë në shtëpinë e tyre. Pra ishte një masakër e vërtet që kanë kryer ndaj demokratëve me urdhët të Lulzim Bashës. Frika e Lulzim Bashës. Te kjo që çfarë ju po thoni, gjithçka kjo ka shkuar një proces hetimor. Ju jeni dhe avokat në profesion. Si e keni parë këtë gjykim ose si e keni parë gjykimin nga ana e drejtësisë në lidhje me këtë ngjarje që u krijua në ditën e protestës në 8 janar? Jo, absolutisht është i skenuar çdo gjë. Policia ishte para përgatitur për mënyrën se si do të sillesh, e para përgatitur edhe për mënyrën se si do të vinte në kallëzim protestusit, duke bërë dhe show, duke marrë edhe gaz bardhin në gjasme për ta pyetur dhe për ta vënë nën hetim, dhe aq më tepër kur dilte gaz bardhi dhe u thoshte policisë në mënyrë paradoksale, shumë të turshme, do të quajë atë neveritshme, për çka keni ardhur këtu? Kur një nga punojësit e policisë në inatë sipër i tha, po ju na thirrët mor zotëri që erdhën. Pra, skena të përgatitura, të turshme, një bashkërendim i punëve me policinë edhe me Ramën për të dëmtuar demokratët dhe nga ana tjetër dalin dhe bëjnë show dhe akuzojnë policinë se u vonua në ndërhyrje, thonë pastaj, se ndryshe në lanë dhe në lanquan demokratët. Demokratët absolutisht asnjë gjë nuk ju bëjnë. Edhe këtu në Fier ishte e kotë për mua gjitha i alarmi policisë, i forcave ndërhyrjes shpejt, rrethimi që i bën vendit dhe pritja aty me skafandra derisa Lulzim Basha është larguar nga Fieri. Demokratët që dolën aty nuk kanë punë fizikisht me Bashën. Ata e kanë punën me atë që Basha ka bërë në këto 8 vite. Ata e kanë punën me Bashën për arsye se e kanë shkarkuar nga kryetar dhe Basha duhet i nështrohet verdiktit të votës së demokratëve. Të atyre demokratëve që e kanë votuar, të atyre demokratëve që e kanë shoqëruar në 10 protesta para kryeministrisë dhe janë mbytur me tym dhe gaz lotësjellës nga qeveria e Ramës, dhe po këta demokratë ishin dhe para selisë Partisë Demokratike dhe u mbytën përsëri me tym dhe me gaz lotësjellës nga policia e Ramës e thirrur nga Lulzim Basha. Pra, si mendon ky zotëri se mund t'i pri opozitës? Si mendon ky zotëri se mund t'i pri Partisë Demokratike në opozit dhe ta përgatis atë për të mundur Ramën dhe vinë pushtet, kur ka me qindra dhe mira demokratë që i thonë ti nuk je më kryetari ynë? Pra që këtu duket që Lulzim Basha nuk e do Partinë Demokratike. Lulzim Basha nuk ka fare asnjë ndjenjë dashamirësie ndaj Partisë Demokratike dhe antarëve të Partisë Demokratike. Lulzim Basha thjesht qëndron aty për të mbajtur peng Partinë Demokratike, për t'i dhënë një imazh që opozit është ai, dhe duke qenë aty opozit i ka garantuar një pushtet Ramës në vazhdimësi, jo këto 4 vite, po edhe 4 vitet e tjera. Jo pa qëllim Rama, vite më parë thoshte ne përgatitemi Shqipëria 2030. Pra e ka bërë marrëveshjen, i ka firmosur çdo gjë dhe duke i bërë këtë goditje Partisë Demokratike, duke i sjellë të dëm të shumë të madh do ta quaja dhe vështirësisht të riparueshëm, duke vazhduar të qëndruar me këmbgulje, duke qenë i ndërgjeshëm dhe i përgjegjshëm që demokratët janë në shumicë kundër tij, ai vazhdon të lozi me terma juridik. Por pse erdhi në këtë pikë zoti Baçi, Partia Demokratike është një parti e madhe, opozitare më e madhe në vend? Pse erdhi në këtë pikë dhe a do rikuperohen dot këto krisje, le të themi, që ka pasur tani? Shoj,
ardhja në këtë pikë është vërtet një situatë e pazakontë dhe mbajnë përgjegjësi që të gjithë. Edhe unë që flas sot kam përgjegjësinë time për atë që s'kemi reaguar dhe të reflektuar shumë herë më shpejt për mënyrën se si është drejtuar Partia Demokratike. Por ne erdhëm në këtë pikë dhe faji tani është i gjithëve. Ka një njeri që ka qenë në krye të kësaj partie, që ka marrë të gjitha vendimet, që ka kryer të gjitha veprimet, dhe ky njeri duhet të përballet me përgjegjshmëri me demokratët e vet. Demokratët nuk është se u ngritën një ditë të bukur dhe i thanë pavarësisht se ti je zgjedhur, ik tani se duam ne. Demokratët u ngritën dhe në bazë të statutit kryen një proces shumë të rregullt brenda Partisë Demokratike, një proces që nuk ka qenë asnjëherë në këto 30 vjet të Partisë Demokratike, shumë transparent, me një vendimarrje të plot, të sakt dhe konkrete, të 4.446 delegatëve të kuvendit 11 dhjetorit dhe rreth 44.000 antarë për të ratifikuar vendimin e shkarkimit të Lulzim Bashës. Atëherë çfarë pret më ky njeri që rri forcërisht në zyrë? Ai forcërisht në zyrë nuk rri dot normalisht, po ai rri me ndihmën e Ramës. Se në nëse nuk hyn policia e Ramës, ai nuk rri dot as 24 orë në zyrë. Nëse nuk ndërhyn policia e Ramës, ai nuk del dot të bëj asnjë takim. Sali Berisha është një deputet i thjeshtë dhe del çdo ditë në të tëra degët dhe bën takime gigande, madhështore, me njerëz shumë, pa pasur polici me vete. Madje policia nuk vjen as për të siguruar trafikun që mund të ketë në bllokim të rrugëve, por qytetarët e ndryshëm, strukturat Partisë Demokratike që vënë tek takimi, hapur takimi me media live brenda ku flasin çfarë duan, diskutojnë, gjykojnë, kritikojnë dhe vazhdojnë pastaj në punën e tyre pa asnjë lloj problemi. Ndërsa kur lëviz Lulzim Basha, lëviz gjithë policia, lëvizin trupa special, alarmohet gjithë qeveria dhe jepet porosie veçantë ruan Lulzim Bashës. Bashën nga kush e ruajn? Nga demokratët, por nëse ka arritë ruhet nga demokratët, s'duhet të ndroj as një orë te zyra dhe s'duhet të thot vetes as një minutë më as deputet i Partisë Demokratike dhe Demokratëve, jo më kryetari tyre. Pra, çfarë do të ndodhë është pyetja, shumë e drejtë. Çfarë strategjie keni për rregullimin e kësaj situate tashmë? Ku le ta pranojmë që zoti Basha shpreti vendosur për mos lirimin e Partisë Demokratike, sikundër dhe zoti Berisha me aksionin e tij. Zoti Berisha, komisioni nispar i rithemelimit, gjithë deputetët e tjerë që janë në mbështetje të kësaj lëvizje, mua më vjen mirë që ka deputetë të tjerë që deri tashmë kanë qenë në pozicione jo të pozicionuar, siç është zoti Ali Zoti, siç është zoti Rushaj, ish kryetar i grupit parlamentar dhe shumë deputetë të tjerë po gjykojnë tashmë se kjo është një rrugë pa krye që ndjek zoti Basha, është një mashtrim që ai u bën edhe disa deputetëve të tjerë që kanë qenë aty, i ka kapur në thonjë za disa deputet me veprimet që i ka detyruar të bëjnë gjatë kohës, që me fillimin e foltores, me fillimin e lëvizjes, i imponon të shumë deputet i thëriste dhe duke thënë që duhet të dilin të prononsoni me njëherë, se posu prononsua do t'jeni kundër Amerikës dhe do t'meni një status krejt të veçanë si anti-amerikan, gjë që ma ka thënë edhe mua në fillim, gjë që ua thot dhe shumë, ua ka thënë shumë deputetve tjerë, dhe duke e marrë në këtë formë, shumë deputet janë prononcuar që në fillim dhe tani kanë një farë vështirësie për të riparuar ato fjalë që kanë thënë, që kanë qenë në mbështetje të Bashës. Por, e shikojnë mirë dhe janë të ndërgjeshëm që veprimet e ti janë thjesht veprime për të mbrojtur karrikën e Bashës. Organizon në datën 8 janar në mënyrë të qëllimt dashakese, kur i dhënë një njoftim që do filloj pun komisioni rithemelimit, që do të vijë antarësia e Partisë Demokratike ta shoqëroj të komision dhe do të instalohet në zyrë kjo komision për filluar punën, ai thret mburoja njerëzore brenda në selinë e Partisë Demokratike dhe thot që kemi një mbledhje, bën një mbledhje ku janë 10 deputet, ku janë 50-60 antarë këshillit komtar, ku janë 30-40 kryetar degësh, 10-15 sekretar degësh, ca kryetar grup seksionesh nga gjithë Shqipëria dhe disa individ të tjerë pa lidhje me Partinë Demokratike dhe mercenar të marrë nga jashtë kufive për t'i pasur si mburoj njerëzore të brëndshme, të pajisur edhe me mjete si kur do vinin për para kryeministrisë demokratët, me fikse zjari, me gaz locjellës, me bombla dhe ku diun se çfarë kishte futur në brenda. Ndërkohë, një pyetje për para se ta mbyllim dhe intervistën, nesër nis kështu dhe sesioni i ri parlamentar, si do të përfaqësoheni në kuvend?
ashtu si që jemi përfaqësuar deri tani, si deputet të Partisë Demokratike, si deputet opozitar që kemi ngritur zërin fort gjatë legislaturës së parë, dhe po të vëshërohet gjithë deputetët që janë në të drejtim, kanë qenë edhe legislaturën e parë, janë ata deputet që dorëzuan mandatin, që nuk e kishin problem fare për të dorëzuar mandatin, një vendimmarrje personale e Zotit Basha krejt e gabuar, por përsëri e mbështetëm. Po ashtu do të jemi edhe këtë radhë në mbështetje të qytetarëve, të atyre demokratëve që kanë votuar, dhe jemi ballhapur para tyre se jemi në mbështetje të kauzës së tyre, jemi në mbështetje të vendimeve dhe veprimeve të tyre, jemi bashkë me ta se janë ata që janë kundër këtij drejtimi që ka bërë Lulzim Basha dhe e votuan hapur, e shkarkuan në mënyrë plebishitare. Nuk votimi i tyre ka qenë i pakontestueshëm dhe janë gati që të votojnë përsëri. Ne ftojmë Zotin Basha të futë të kërkojë votbesim. Le të lëjë dhe procesin zgjedhor që ne kemi hapur, që vazhdojmë tani në çdo seksion, grup seksion dhe degë deri te kuvendi 22 marsit, po të kërkojë votbesim te antarësia e Partisë Demokratike që e votuar. Dhe nëse mori 50+1% të votave, do ta njohim si kryetar. Po është i sigurt që nuk merr më shumë nga 10% të votave të antarësisë. Ndaj dhe bën këtë lojra, rrim mbyllur në zyrë, shoqërohet me polici, me një grup mbështetësi që ndoshta nuk e di se çfarë interesash kanë, që nuk analizojnë gjendjen konkrete ku janë, dhe si e tillë unë mendoj që kjo situatë do të marrë zgjidhje për arsye se demokratët janë të gjithë bashkë dhe nuk do të ndalen derisa Partia Demokratike të sistemojë të gjitha strukturat e veta, të jetë e pastër, e pa kapur nga qeveria dhe të vazhdojë opozitën e fortë për të ndërprerë mandatin e Ramës në mes dhe jo për të pritur zgjedhjet e radhës. Zoti Baçi, ju falenderoj që ishit për këtë intervistë në Euronews. Gjithashtu do ju falenderoj për ftesën.